Të gjithë prenjtë malorë që ndodhen në bashkinë e Korçës janë të pastruar, duke mos përbërë rrezik për përmbytje tashmë që sezoni rreshjeve është në prag. Kjo konfirmohet nga drejtori i njësive administrative për ndërmarrjes së shërbimeve publike në bashkinë e Korçës, Marenglen Hoxhalli, i cili garanton se nuk do të ketë rrezik për përmbytje gjatë stinës së dimrit, si pasojë daljes nga shtrati të prenjtëve malorë. Aktualisht është duke përfunduar pastrimi i rrojit të Dranovës, i cili kishte më shumë se 30 vite pa ndërhyrje, ndërkohë që Hoxhalli thotë se do të vijohet edhe me projnë e drenicës pas pak ditësh për të përmbyllur kështu ndërhyrje në të gjithë përrejnë malor. Bashkia Korçës ka marrë të gjitha masat për të parandaluar përmbytjet në përrejnë ose në parcelat bujësore. Sot jemi duke punuar në projnë e drenovës. Aji është pasruar që nga pjesa e fillimit të ti në një distancë rreth 8 km dhe në përfundim në derdhjen e ujrave të ti në lumin e Dunavecit. Nuk bëhet fjalë që të kemi rrezik shmëri për nga përmbytjet, sepse ne jemi në fazën e përfundimit të gjitha prenjve, kemi ndërhyrë te proji Kamenicës, te proji Vinçanit, te proji i Belortas, te proji i Neviçishtit, te proji i Dishnicës, te proji i Shamollit, dhe pothuajse të gjitha prenjt janë të pastruar. Do kalojmë dhe te proji Drenicës, i cili dhe ai për shkak të plotave që kanë ardhur gjatë vitit kaluar, është disi i mbushur, por nuk ka asnjë rrezikshmëri për përmbytje. Dalja nga shtrati e prenjve malor si pasojë rreshjeve të dendura vitet e kaluara ka shkaktuar mjaft probleme në zona të ndryshme, duke përmbytur jo vetëm tokat bujqësore, por edhe zona të banuara.